Për të diskutuar më gjërësisht për këtë, por edhe të tjera zhvillime në Britani, përfshirë edhe grevën e cila është duke u mbajtur ditën e sotme, do të zgjasë deri të shtunën me 15 prill, do të kemë një lidhje të drejtë për drejtë mjekun në Londër, Lejdon Shapo. Zoti Shapo, ju përshëndes. Përshëndetje edhe ju, faleminderit për ftesën. Besoj ndoqët edhe kronikën të cilën ne sapo transmetuam, si fillim dua një koment nga ana juaj për këtë nismë në Britani që të ofrohen cigare elektrike për të gjithat atë cilët kanë vullnetin për të lënë duhanin e po ashtu edhe një pagesë prej 400 poundësh në muaj për gratë të cilat janë shtatzëna në mënyrë që të lënë cigaren. E gjithë ndërmarrja është me qëllim që në vijim si faktikisht, por pandemia e COVID-19 krijoi bërsëllëqet e veta, krijoi problematikën e vet, edhe në duhanpirje dhe në vese të tjera, të cilat fatkeqësisht grumbullohen në klastera të caktuara dhe bëjnë dëmet e tyre. Qeveria ka marrë nismën e rëndësishme që brenda 2030-s prevalenca e duhanpirjes tek të gjithë grup moshat të bjerë nga 13 në 15% ishte në 2021-shin, 95%. Dhe kjo ndërmarje me cigaret elektronike, vaping që i quajnë tu, për njifët dhe si e-cigaret, është pikërisht në këtë linjë. Pra në linjën që, në fakt janë dy problematika në një këtu. E ajo që është e rëndësishme, ajo që ju e sapo diskutuat aty, është që do zbulohet sot, kam përshtypjen, në linja të drejtë për drejtë qeveria, është që rreth 1 milion duhanpirës, që i bie 1 në 5 të rritur, duke filluar së shpejti, do më thënë do nxirret sot, do hidhet sot, si ja aprovuar dhe do filloj nga veprimi që nesër e tutje. Pra më do temi do hynë në fuqin, nga dita e nesër me e në vim, po. Besoj. Do marrë një kit i cili është një komplet, do më thënë, si në thënë, ku është i sigaret, vapingu, si duhet përdorur ai, përsa ko mund përdoret një cigare tillë dhe si do bëhet pastaj lëvizja më tutje. Pra normalisht e gjitha kjo bëhet që personat që pinë duhan mbi 18 vjeç, adultët pra, të kenë mundësi që gradualisht të lënë cigaret. Dhe kjo, si që përmendët ju, nuk është një masë vetme. Masa shoqërohet me një paketë prej 400 poundësh tek gratë shtatzana, për t'i ndihmuar ato, që dhe ato të lënë duanin pasi prevalenca e pirjes duanit tek to, është rreth 9%, pra e ndjeshme. Dhe mos harojmë, duani bën dëm si tek ata që e pinë, pa dyshim më shumë, por dhe ata që janë pranë tyre. E qartë, duan pirësit pasiv, si që një ndryshe, po. Pikërisht, dhe duan pirësit pasiv. Një tjetër element e kësaj pakete është që do bëhet presion për mes linjës parlamentare e qeveritare që të deturohen prodhusit e cigareve të përfshin jo thjesht në kapak ato shënjat e dëmit të duhanit që janë të lloj-llojshme, duhani vret, me shenja zemre, me shenja dhëmbësh, me shenja gjakosi etj., të cilat nuk kanë në një efekt maksimal, kanë një farë efekti tek të rinjt, por tek duhanpirësit zëre se nuk e shikojnë atë çka paketa për jashtë. Por në shtesë me këtë, këndejë tutje do të futet dhe një informacion brenda në paketë, ku të jepet një informacion shtesë për dëmet e duhanit, pse bën mirë të lihet ai, kalimi në e-cigaret, etj. Kjo është një plus që së bashku me këtë kitin e cigareve e-cigaret, do bëj që të ketë dhe një support në lidhje me sjellje të popullatës. Pra, atyre do i ofrohet dhe një farë supporti, i cili do jetë i rëndësishëm. Mos harojmë, 2/3 e personëve që pinë duhan për kohë gjatë, këta janë persona që janë më të rrezikuar dhe vdesin nga duhanpirja. Pa dyshim që nuk është e vetme, nuk godet e vetme. Sepse, fare mirë, dikush mund të thotë, gjyshim jetoj 100 vjeç, po jetoj sipër në male me bakti, në ajër të pastër, pa stresë etj. Pra, duhani do të kemi parasysh, nuk vreti vetëm, janë një mori sjelljes, të cilat do të mbajtë parasysh, dhe alkooli për shembull, që shkon 1 me 1 me të,
është edhe më i rrezikshëm. Ju kuptoj, ju kuptoj. Megjithatë, kemi edhe tema të tjera të rëndësishme për të diskutuar për sa u përket zhvillimeve në Britani, përballë minutave të cilët janë të kufizuar brenda këtij edicioni. Megjithatë, dua të ndalemi pak edhe te greva masive e mjekëve të rinj, e cila kanë nisur gjatë ditës së sotme që në orën 7 të mëngjesit me orën në Britani. Si vijnë protesta? Si është pjesëmarrja gjatë ditës së sotme dhe si ka ndikuar kjo edhe tek shërbimi ndaj pacientëve, nëse mund të bëjmë një panoramim të situatës? Shumë shkurt, unë nuk jam pjesë e NHS-it. Ma është sa e keni ndjekur? Po, e kam ndjekur, dhe di po të mirë shfarë për një gjithë. Po? Nuk është era e parë faktikisht, është në vijimësi, por faktikisht, kjo protestë e radhës e mjekve të rinjë, pse mjek të rinjë kuptohet që në i farë njëre, ata dhe vuajnë më shumë se se janë mjek të rinjë dhe nga pandemija e Covidit kam pas nga kesë të madhe pune për kundrejt një pagese relativisht ullë, do të thoshim. Një pjesë e mirë e tyre në pankarta shënojnë 14 pound në orë, dhe faktikisht kjo është pak. Po nga anë tjetër, mjekët e rinj janë në një farë mënyre dhe të targetizuar në një farë mënyre, pasi po përdoren në një farë mënyre për qëllime të tjera. Po të vini re, unionet të cilat janë mbas kësaj greve, mbas kësaj proteste, thonë që faktikisht do të vazhdojmë me kërkesa tona për rritje page, derisa këto të arrijen dhe ndoshta në vijimësi dhe në zgjedhjet lokale të vjeshtës të 2024, çka tregon që qëllimi nuk është i vetmi rritja e rrogës. Ka dhe qëllime të tjera. Ju besoni që kjo është një grevë politike deri diku për të përmbysur pushtetin? Një sulm i drejtë për drejtë ndaj kryeministrit Rishi Sunak, pakon siç është cilësuar disa nga mediat britanike. Të jemi sinqert, Rishit i do dhën ajo që i takon Rishit për një kohë të shkurtër kohë, është duke maksimalisht një sër ndërhyrjesh në një sistem jo thjesht shëndetësor, por një sistem ekonomik, social dhe më gjerë, i cili del nga pandemia goditur keqas, jo thjesht ai britaniku, kudo janë të njëjtat probleme. Në Francë ka probleme të tjera, Italia ka problemet e veta, kudo gjet. E qartë, po. Ajo që është rëndësishme të theksuar, po, është që rritja e rrogës që kërkohet është 35%. 35% është mjaft signifikante. Nën kupton që një mjek i ri, sa po dal, viti i parë, i dytë, ata quhen junior staff, SHO-et e të tjera, normalisht në rast se marrin 30.000 pound në vit, në kupton një rritje për 10.500 poundësh në vit. Në rast se dikush merr 50, në kupton deri në 20.000 në vit. Tani, sa e mundshme është kjo rritje, sepse nga përfaqësues qeverisë është cilësuar si një kërkesë e parësueshme, të paktën për mjekët e rinj. Ka dy probleme madhore. Një problem është ka mungesë mjekësh. Po. Dhe kjo është e ndjeshme. Pra, dikush në qofse dikur ishte një person dhe i shërbej me shpejtësi, ku shkonte në ENI, në emergjencë, tani me grevën, dikush që ka një problem zemre, një heart attack ose mëcetash, i rekomandohet publiku të marrë 999 ose të shkojë drejt në ENI departments, në tek emergjencat, për të marrë shërbimin. Tani, ulja e numrit të mjekëve dhe kërkesat e shtuara për shërbim pas pandemisë, pa dyshim që rrisin presionin të ky grup i caktuar i cili ka dalë dhe proteston. Pra ata dalin dhe protestojnë me të drejtë. Problematika që krijohet është që, në rast të parë, nga protesta atyre 4 ditore është logaritur që rreth 350.000 takime të ndryshme, sidomos në kirurgji dhe në sektor vital, pediatrie, tjerë, të mos kryen. Mos kryerja e tyre sjell rrezik direkt për jetën për pacientët. Të gjithë janë koshien për këtë dhe vetë mjekët që kanë dalë aty. Unë shpresoj shumë që qeveria të bashkërendoj forcat për të gjetur një të mesme. E shoh të vështirë nga pozicioni politik bërësit, strategji bërësit, që 35% që ta aprovohet në mënyrë të menjëhershme. Është një proces i cili faktikisht po të vijë tre, nuk është i vetëm. Personat që ju japin trenave, automjeteve etj., të gjithë këta kërkojnë rritje rroge her pas here, bëjnë protesta të ngjashme, të cilat nuk mund të shikohen vetëm në sensin e protestës
për përmirësim kushtesh dhe rritje roke. Qartë, por edhe tek pasojat që sjellin tek persona që kanë nevojë për shërbimet e tyre si në rastin e mjekëve. Për të ndalur pak tek vakancat të cilat ju përmendët edhe tek numrin ndoshta të zvogluar të mjekëve si pasojë e lëvizjes mbase nga Britania drejt vendeve të tjera apo e zgjedhjes një profesioni tjetër, ka shumë shqiptar të cilët i përkasin këtij profili që duan të vinë në Britani apo që ndoshta kanë synim Britaninë për të ushtruar profesionin e tyre. Çfarë ju këshilloni ju duke pasur parasysh të gjithë situatën atje? Këshilla do ishte padyshim që mos vinim në rrugët që dihet dhe po pritën tashi. Padyshim që shumë pak mjek mund të kenë përdorë rrugën e gomoneve ose rrugët e tjera që janë të jetë të vështira. Por janë përdorë dhe këto rrugë në vitet të shkuarë, në vitet vështira dhe gjatë pandemisë. Që ka një krizë dhe nevoj për personel të kujdesit shëndetësor të gjitha niveleve, kjo është ditur. Dhe jo më larg po para dy javësh diçka e tillë, kryeministri Rama erdhi dhe takoi homologun e tij dhe një sër homologësh të tjerë me të cilët diskutoi të këto probleme. Unë isha i ftuar në një premje dhe e takova edhe vetë personalisht. Problemet janë të tilla që nuk mund të zgjidhen me masa dhe metoda të cilat shkojnë ndesh me legjislacionin britanik dhe me legjislacionin shqiptar. Do ishte shumë më e mirë në rast se kjo të organizohej në formatet të cilat mjekët e rinj të sapo specializuar, të sapo trajnuar të theme, ose dhe të pas specializuar, të vinin për një periudhë kohe një vjeçare, dy vjeçare duke punuar tek departamentet e emergjencës e tjera të tjera këtu për të marë informacion, për të updateuar dhe për të kthyer dhe për të mbajtur hapur një ur komunikimi e cila mund të vazhdojnë të dhe me gjatë. Problemet janë që në rase vijet në rrugë jo legjitime, ato krijojnë problematika të cilat nuk i volisin asë njërit për dy shteteve dhe sidomos individve të cilat ndërmarin operacione të vështira në kohë jo të përshtatshme. E qartë, mos e qartë. Dhe mund të humbasin punët në dy krahat. E qartë, zoti Shapo, dua një koment fundit nga ana juaj edhe sa më shkurtimisht që të mundeni për premtimin e kryeministrit Edi Rama që të rriten pagat e mjekëve në vendin ton ku një pagë mund të arrijë deri në 1100 euro. Si e shihni në raport me një mjek të përgjithshëm në Angli, meqense edhe kjo rritje do të shkojë pak sipas kryeministrit Rama për mjekun e përgjithshëm në vendin ton? E shoh pozitive me sy të parë. Pa dyshim që çdo rritje roge e ndjeshme, ta mbaroj, rreth 50% është e ndjeshme. Tani, pa dyshim që kjo, siç diskutuam grevën këtu protestën, hap disa probleme, të cilat i kam ngritur dhe në rrjetet sociale. Një problem është ky që ngjan si karamele, më shumë se karamele fatikisht, çokoladë vjetëse e dikushve, para zgjedhjeve elektorale. Një problem tjetër është kush përfiton dhe si përfitohet, sepse ka mjek specialist, ka mjek të përgjithshëm të cilët dhe ata ka nevoj për një rritje roge. Mjek përgjithshëm, paktën e je ka specifikuar në të rast. Po, më duke se ka një diferencë mes specialistëve të dyqësor të tretësorit, dhe i në 50%, mjek të përgjithshëm parësor dhe të tretësorit 15%, pra këto duen vënë në balancë, në varsi të kujt i jepen, ekspertizës dhe eksperiencës në kohë të personave, mos qef mbetjeve, të cilat janë shumë të rëndësishme, sepse në rast se themi që kemi këtë vizion për 23, 25, ose 24, atëre për cilja vizionit kërkon një thjesht rritje roge në blok, kërkon projektime të qarta se çfarë kërkohet nga këta mjek. Një gjë që mungon, dhe që është këtu është që në rast se bën rritje roge, nuk bën të tilla. Unë për vetën time kam kohë që nuk shikoj rritje roge më shumë se 3-5% inflacion dhe kjo filloi nga 2 vitet e fundit. Dhe për ta marrë atë dhe për të marrë atë rritjen që është brenda ne kemi një me spinal points. Domethënë jemi banda 12, 13, 14 themi dhe fillojmë ke 5-a, mbaron ke 13-a. Dhe më tutje shkohet ke banda tjetër, që të lëvizësh nga banda në band brenda të njëjtës kategori. Duhet që në fund të vitit të diskutosh me menaxherin tënd personal dhe me të tjerë persona çfarë ke arritur gjatë vitit. Është qartë, zotë Shapo. Në fillim
e çfarë ke arritur. Pra, të gjitha këto rritjet duhen bërë të koordinuara, të një traqme, nuk mund t'ju arrisësh mjekëve dhe mos ju arrisësh mësuesve dhe kategorive të tjera, të cilat janë shumë të rëndësishme. Atëherë na duhet jemi, na duhet jemi në një tjetër diskutim, paktën për sa i përket vetëm këtij premtimi për të diskutuar gjithësisht. Unë ju falenderoj shumë që kisha në studio sot.